Kanë bëritur sot edhe 50.000 doza të tjera të vaksinës AstraZeneca. Ministrja e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu nga aeroporti Rinasit bëri të ditur se priten të vinë edhe 200.000 doza të tjera. Po ashtu, ministrja njoftoi se nga java që vjen do të nisë vaksinimi për punonjësit e transportit publik. Javën që vjen, duke filluar nga nesër, presim mbi 200.000 doza vaksina dhe do të vijojmë me vaksinimin masiv. Po vijojmë me operatorët turistik dhe do të shtrihemi edhe në targetin e transportit publik, duke filluar javën që vjen me punonjësit e transportit ajror. Jemi në një situatë që konsiderohet me një incident të ulët. Situata në spitale paraqitet e qëndrueshme, tha Manastirliu.